Përshëndetje të dashëmi dhe mikesha, në kërri të kuam përsëri për një mësim të ri në gjuhën italiane. Sot do të marrëm 70 fjalë të reja nga italishtja në gjuhën shqipe. Prandaj, me që janë shumë, le të fillojmë pa humbur kohë. Si gjithmonë do të lexoj dhe përkthimin e keni anash. Pankina, pankina, lago, burro, marmelata, interno, locale, ombra. Pronto, servire, cliente, antipasto, bistecca, risotto, salsiccia, maccherone, polpetta, contorno, fritto, insalata, formaggio, vino, bottiglia, grosso, morire. Disoccupato, disoccupato, pra kur janë më të gjata i them dy herë, gridare, saltare, travestito, pane, riservato, riservato, leone, stupido, gerundio, infinito dhe modo indefinito. Tani do marrim dhe pjesën tjetër. Në qoftë se keni qenë të vëmendshëm, këto i kemi marrë një mësim tjetër. Colazione, pranzo, cena, bicchiere, tovaglia, tovagliolo, sale. Po ndalo një moment, pra këto f dhe m, do më thonë që femërore dhe maskullore, femminile, maskile. Pepe, piatto, forchetta, cucchiaio, coltello, brocca, minestra, carne, verdura, pasticcio, pollo arrosto, piselli, fagiolo, pomodoro, peperone, cavolo, cavolfiore, melanzana, melanzana, carota, cetriolo, yogurt, agenzia, breve. Necessario prenotare tassi, arrivo e partenza. Mirë është të mësoni për mondo dhe atje ku jeni në vështirësi, ti të dini edhe si të shkruani në rregull dhe gjithashtu dhe të bëni fjali. Faleminderit për vëmendjen dhe mirë dëgjofshim.